festimet kanë nisur një ditë para. Nxënësit e shkollës fillore Gjergjfishta të kryeqytetit po festojnë të hënën ditën e mësuesit. Por anash nuk e kanë lënë as festën e gruas. Po e festojnë atë festën e 78 marsit, për festën e nënës dhe mësuesës. Kena pas me dalë dhe me kriju me nxënë ca numrat edhe me festu bashkë. Me shumë qejf këta po e bëjnë këta aktivitet. Ina të festu 7 marsin, ditën e mësuesit. Po, e qa kemi pas aktivitet? Ne kemi pas aktivitet të bëjmë qese dhe mi që duart në altë. Unë i kisha thonë falim derit që më ka eduku edhe që më ka mësu derin më tani. E nxënësit ka një javë që janë bërgati për këtë fest. Për një javë dit, nga një orë mësimore është marë, sigurisht e shkatsive, për më bua kjo aktivitet, nuk ka qenë bashkë e letë, sepse është një numëri madhë i fëmive, do të thotë këtu sot prezent i kemi 514 nxënës. Zakonisht nuk mundem gjithë mi përfshi, e këtë herë kemë ndu mi përfshi gjithë, që se cili me ndijat knaqësin, gjatë zhvillimit një aktiviteti. Të martën ndërka që aktivitet për festën e 7 dhe 8 marësit në këtë shkollë, kanë nxënësit nga klasa 5 deri në të 9-ën.